Nuk është një ylla çuna, po no, sto dicendo ciao, come stai? Ciao, come stai? Bene, grazie. Bene, grazie. Uf. Hë? Uf. Mucho saludo. Hë? Mucho saludo. Oh, mucho saluto, però io non tengo forza. Tu mi prendi. Ore ma shkatroja re çuna. Ore nuk pushoka re çuna. Ike Greca na lerat s'kam ja të merre me ty unë. Ma shkatroj për kokë plakës çuna. Meni ku keni interes ju, ika randi na lerat. E, leshe Rihanën thua ti, qa të bëj unë vlla? Më le rahat e shoku. Unë them vdiqja ti thua, nuk kisha bërë kur ka një time si ky lloj raporti. Ore bam, them ere, nuk pushonte re çuna. Hajde këtu moj. Vini aki. Vini un po. Aggiusta un po il letto. Oh, zoti i madh ere. Të keqen. Le. Ore vdiqja re çuna. Më ka marrë shpirtin. Më ka no sto hablando, mira, abbiamo quante personas? Ik me ti signorita, vaja. Hë? Se conectan muchas personas. Ëë, o çuna vdiqja Allah. Ore më ka shkatruar, po them, për kokë plakës më ka shkatru. Më ka shkatru, bëni like e çuna, a varu lesh like-ve. O zoti i madh, tha çuna, do të arra nesër, i thash do të lidhi, thash unë. Do të lidhi, thash a çuna, po më tha mua, i pëlqen dhe me të rrahur. Iqi minjtë, vlla, se erdhi minj, nuk kam nero të bllokoj minja, vlla. Shpërtheu miu, o çuna. Bo, bo, qa bër. Okej. Mira. Tutti uguali. Siamo a 600 personas. I salutiamo tutti, todo giorno. O çuna më shkatroj. Ilia, faleminderit vlla. Tieni un attimo. Tieni, tieni, tieni. Habla un po' aquí. No, mi aspetta. Habla che aspetta, fammi riprendere. Sí. ¿Cómo están? Saludos desde Chile. De Chile. ¿Cómo están? Ah, zoti madh re, Chile. Chile sexo bueno. Sto scherzando. Kë që non ty moj. Ma mori shpirtin e çuna. Va a morir. Oh, non tengo forza mas, më shkatrove. Non tengo forza, sono cansado. Sí. E pa besueshme e çuna po ndodhi. Muchas horas. Muchas horas. Uf. India. Të, o çuna më shkatroj, nuk e di, do u them i gjë, vlla, vetëm dy follow më keni bërë, vlla. Gjitha veta këtu, vlla, as follow. Po bëni mor pa llosha follow. Kush është kjo, vlla? Shife, as follow s'na bëni, vlla, gjitha ta veta këtu. O, pallosha. O, zoti i madh. Scusami. O, të... Po se nxora live a çuna të bëj, ta bëj live, pyt më pështysh nesër. Tu mañana dopo di travaglio vieni aquí. Ti aspetto aquí che facciamo fiesta. Sì, abbiamo con la gente. Oh, sì? Sì. O Dio mio. Hajde këtu se të shka, zot. Të zoti i madhare. O zot. O zot qetëso. Se të... Se të menda. Nada, më nada. O zoti i madh, non vai a travagliare, stai aquí oggi. Tengo que trabajar. O zot, Voy a trabajar así. vai a fanculo, vai, vai mañana. O, që më shkatrove, më lemra hata, amana, ndihmër e çuna. Nuk paska të ngopur e Leon. Çoni në një avion privat e çuna. Se jemi minus, Allah. Më shkatroj e çuna, më mori shpirtin, Allah. Ore, nuk ka të ngopur, Allah. Unë s'kam parë në njerë, Allah. O, zoti i madh. I lan pa punat ata tjerët e çuna. Ah. Facciamo fiesta oggi? Eh? ¿A fiesta? ¿Cuál fiesta? Fiesta. In live aquí. Ajá. Eh? ¿Una fiesta aquí? Sì. ya primera parte. primera parte finish. Mira aquí, maj, mira aquí, sa... Merda, mira. Kjo është e zgjutër pa losh. Mira aquí, maj. Hm? Të keqen unë ty. ¿Qué siendo qué? Të keqen unë ty. E bueno. Estoy cansada. Po, Muy cansada. po, qa, bëhet, Allah. Está cocinando. Ma che me frega a me della cucina, mai. Fammi un massaggio a me aquí, per favore, mi fa male. Oh, Dio mio, më shkatro. Ah, Buena, buena mano, ¿no? sì, Buena mano. fai un massaggio, che io sto male. Oh, zoti.